Mesazhi i votuesit shqiptar nga Shkupi për mediat e Tiranës dhe Prishtinës mos e shtrëmbroni pasqyrën reale për interes të politikës, që nga dita e parë e fillimit të fushatës paraelektorale në Maqedoninë e Veriut për zgjedhjet lokale të 19 tetorit, nuk kanë pushuar përpjekjet e mediave kryesore të Tiranës dhe Prishtinës në një farë mënyre për ta shtrembëruar fotografinë reale të zhvillimeve politike, sidomos të disponimit të shqiptarëve për subjektet e këtueshme politike. Edhe pse në shikim të parë duket pak si tepruar ky konstatim, që del nga goja e një gazetari i cili për 30 vite rresht i ka ndjekur zhvillimet politike zgjedhore në hapësirat shqiptare, fatkeqësisht argumentet dhe provat e shumta e dëshmojnë dhe vërtetojnë një të tillë. Sa për ilustrim do t'u sjellë raportimin e gazetarit për median kryesore në Tiranë gjatë mbrëmjes së votimit. Gazetari thjesht shpalos një të pavërtet, duke shtrembëruar edhe numrin e kryekomunarëve të cilët kishin filluar që në raundin e parë të zgjedhjeve, pra duke favorizuar njërin nga koalicionet. Kurse media në fjalë asgjë e pa të udhës për të dhënë sqarim plotësues, gjë që le të kuptohet se raportimi skandaloz është bërë me qëllim që të favorizoj apo të ndikoj tek qytetari në Maqedoninë e Veriut. Nejse, këtë e sjella si shembull për ta ilustruar mozaikun e zhvillimeve që u radhitën një pas një në përpjekje për ta mjegulluar pasqyrën e zhvillimeve reale në Maqedoni. Dhe gjitha kjo nuk do të kishte marrë ndoshta për masat e apokalipsit propagandistik, po të mos ishte bërë sa për të favorizuar një subjekt të caktuar politik, respektivisht personalitetin e liderit partijak. Në mozaikun e zhvillimeve të këtilla që kishin po të njëjtin qëllim, ishte edhe ndarja tani më qesharake e çmimit honoris causa, çmim ky tani më që në esencë po bëhet qesharak bashkë me ata që organizojnë, siç ishte Universiteti i një ish gazetari në Tiranë, tani më të shndruar në biznesmen. Të gjithë e dinë se cilat janë kriteret për të marrë një çmim i tillë i lartë. Në fakt janë rezultatet e veprat që duhet t'i paraprin marrjes së një çmimi të tillë, gjë që në rastin konkret mungojnë. I gjithë ky cirk apo spektakël show bëhet sa për të shpëtuar liderin me gjithë partinë e tij nga humja spektakolare në zgjedhje, e tmerrshme apo jo. Po e sjell këtë shembull sa për të kuptuar vajin dhe gjendjen tonë të mjerueshme në 3 qendrat shqiptare, Tiranë, Prishtinë e Shkup. Në këtë kuadër duhet të shihet fatkeqësisht edhe manipulimi ose më mirë thënë organizimi i protestës në Tiranë nga po të njëjtat protagonistë të politikës, medias dhe oligarkëve, sikur nuk ju mjaftoi propaganda gebelsiane mediatike për shtrembërimin e pasqyrës në përgjithësi për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, prandaj organizuan edhe protestën gjoja në mbështetje të ish-krerëve të UÇK-s, të cilët momentalisht ndodhen në Hag. E kush ishte organizatori? Pikërisht ata të cilët me helikopter na vinin në Prishtinë për të na bindur se mosvotimi pro themelimit të gjykatës speciale na ishte gati si tradhti. Edhe këtu nuk i dolen matematikat konform nevojës dhe pritshmërive. Edhe në këtë vorbull zhvillimesh, diçka që përputhej dhe radhitej në mozaikun e zhvillimeve të dyshimta ishte lideri, të cilit protagonistët duhej t'i ndihmonin më 17 tetor, pra në 2 ditë para se të fillonin votimet, respektivisht që mbaheshin më 19 tetor. Vetëm naivët dhe ignorantët e cinikët s'do ta lexonin këtë skenar që nga helikopteri. Se shqiptarët e Maqedonisë së Veriut e kishin lexuar këtë përpjekje të politikës, medias dhe oligarkëve të Tiranës e Prishtinës, që i kishte irrituar temase, dëshmoi vota shqiptare pro koalicionit vlen. Gati se në mënyrë plebiscitare, votuesi shqiptar e ndëshkoi koalicionin e simpatizuar nga media e Tiranës, zyrtare dhe opozitës së atjeshme në Prishtinë. Votuesi shqiptar në Shkup e Tetov, ku jeton pjesa më shumë se 1/3 e votuesve shqiptar, u ambylli gojën. Mesazhi ishte i qartë. Stop, ju të kazanit mediatik që raportoni konform politikës dhe intereseve të oligarkëve. Ne votojmë për ata që vlerësojmë.
Nuk mund të na impononi dhe ndryshoni mendimin me rrena, pallavra dhe raportime tendencioze politike. Ne dim të dallojmë se cilat media dhe politikan ndikohen nga qarqe të dyshimta antishqiptare. Ne i dallojmë edhe ata të cilët mbështeten bile edhe për krahjen nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Nëse ju nuk e keni të qartë, shpresojmë vota jon kundër, tua bëj me dije për diçka të tillë. Në të kundërtën, edhe ju do të pensionoheni, sikurse lidershipi i këtushëm opozitar.